Eurodeputeti holandez Tis Ruiten, i ngarkuar me dosjen e vizave për Kosovën para vendimit të BE-s për heqjen e tyre, po vazhdon të merret me çështjet e Ballkanit dhe në veçanti Yndje në veri dhe presionin që perëndimi po i bën Prishtinës zyrtare dhe kryeministrit Albin Kurti. Të anën da të martë në Kosovë dhe Serbi do të udhëtojnë kryeministri i Holandës Mark Rutte dhe ai i Luksemburgut Javier Bettel. Vizita e tyre do të nisë nga Beogradi e pikërisht për këtë, Rutten i ka kshilluar dy zyrtarë që të lexojnë një raport të Komitetit Elsinkit, Dega Serbi që mban titullin Serbia shoqëri e kapur, Këshill për lezim si përgatitje për takimin me presidentin Vucic, ka shkruar rrute.